Kjo shtëpi në Yzberisht të Tiranës ishte një nga qindrat të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Familia Doko u detyrua ta braktis, pasi u kryen 4 ekspertiza, të cilat konstatuan se e ndërtesa kishte pësuar lëvizje deri në themele. Kur jam detyruar në institucion të kanë kjo njësie 6, edhe ata akoma nuk kanë shpres, parsyje sepse po bëj 5 muaj tani, jam në shpres dhe akoma asgjë nuk zber. Unë jam i papun, jam baba i 3 fëmijëve, aktualisht s'kam asnjë punë, edhe vetë jam i papun. Një bonus tani kam 5 muaj që më kanë zgjedhur ministrat, çfarë do të bëj? Kam bërë edhe një kërkesë bashkisë, ata akoma s'më kanë kthyer përgjigje. Lorenci, i zoti i shtëpisë, tregon se përsa kohë objekti u konsiderua i pabanueshëm, zgjidhja sipas autoriteteve ishte jetesa me qira, por bonusi ju vonua. Më përpara ju nuk e merrni bonusin e qira? 9 muaj pa marr bonus. 9 muaj pa marr bonus në prill ka filluar. Që nga shkurti i vitit kaluar, unë kam dalë nga shtëpia dhe bonus jo. Lorenci i bën të ditur se për 20 ditësh ai është rikthyer në shtëpinë e dëmtuar, me shpresën se dikush nga institucionet do të kujtohet për të. 50 vjeçari i bën apel shtetit për ndërhyrje sa më parë. Unë kërkoj që pikë parë bëhet vlerësimi një herë, kaloj në çekim atje që dalin leja e ndërtimit, edhe vlera shtëpinë e bëj vetë. Jam në gjendje ta bëj vetë, edhe pasuaj edhe për lehtësuar dhata.